10-ta, është e vërtetë tani 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mund mbi ke kjo 10-ta. Me një goditje të fortë. Lei është një pyetje. Oh, jo. Kemi dy emra italian sot. Lei Chiara. Chiara. Kush ka vendosur emra? Babi. Babi. Më mirë lexoje ti, si thua. Lei, në Shikoj ku shkruan ke deklaruar që Roberti mund të ishte i dashur i yt nëse nuk do ishte martuar. Tani që është beqar, ç'ke për të thënë se na duhen pik? Ose ç'ke për të bërë, një nga të dyja. O, ç'ke për të thënë, ç'ke për të bërë. Të lutem. A, gjenjeta, se pa një digjit të robi me qene sinqert. I bukur i gjatë, tu isha sinqert, veç me qenë qore, apo jo? Mos me deklaru që mund të ishim të dashur, apo jo? Po nuk jenë të rakje pa. Nuk jenë. Start poje, që ta Roberti. Kështë po im, vetëm në krevat ka. Roberti, shpar ke për të thënë? Njët. Copy paste. Ate, mund të duran një kutë. Berti ke dhe kapitenë në zguadrë, jo vetë. E këm pas partnerë. Ky ishte emisioni për sot. Do të përtejmë. Se mi përdasëm. Tani, jo, vërtet, jo vërtet, mund t'ju bëj një pytje, ka ndo një mundësi që... Jo, mas se nuk bërë me shku me goca tezës, të goca tezë e kam. Ge goca tezë, kështë thuet së fund me kur kam. Kështë e bukur, po unë jam beqarë. Edhe jo.